Kryeministri Pandi Limajku ka përfunduar të shtunën pas ditë e vizitën e tij një ditore në Kosovë. Gjatë kësaj vizite, Kryeministri Majku, I cili kryeson të delegacionin nga Shqipëria, ka zhvilluar takime me personalitetet më të larta të Kosovës. I pari ka qenë kryeadministratori I Kosovës Mikael Steiner, me të cilin zoti Majku ka ndarë të njëjtin mendim se nëpërmjet bashkëpunimit faktori shqiptar do të reflektojë stabilitet jo vetëm për vete, por edhe për rajonin. Një vend kryesor ka zënë gjatë bisedës edhe bashkëpunimi me UNMIK-un, që po ndihmon ngritjen dhe forcimin e institucioneve demokratike shqiptare në Kosovë. Aspekt politik I vizitës së kryeministrit Majku në Kosovë duket se ka qenë dytësor në krahasim me interesin ekonomik të shfaqur nga të dyja palët. Ndërtimi I rrugës Durrës-Prishtinë ka qenë shqetësimi I të gjitha takimeve të kryeministrit të Shqipërisë, të cilin e ka ngritur gjatë bisedimeve të tij me kryetaren e Parlamentit të Kosovës në Xhadaci dhe që më pas është konfirmuar dhe gjatë konferencës për shtyp me kryeministrin e Kosovës Bajram Recepi. Me një renditje të shkurtër, pa dashur të them të gjitha, mendoj që hapja një banke e bankës integre të bankës kursimeve këtu, vazhdimi I punës mirë të INSIG-ut dhe në operacionet tjera financiare këtu, lidhja sistemeve dhe një marrëveshje për furnizimin e energjisë elektrike midis korporatës energjetike të Shqipërisë dhe të Kosovës, diskutimi për hapjen e rrugëve që lidhin Kosovën me pjesën veriore të Shqipërisë. Ndërsa posaçërisht do të falenderoja qeverinë e Shqipërisë e cila sot me prezencën e kryeadministratorit Steiner e ofroi portën e Shëngjinit për biznesmenët kosovarë që të jetë në dispozicionin e tyre. Kjo është një ofertë shumë shpirtëbarë dhe na natyrisht me kënaqësi e pranojmë dhe do të shqyqojmë mundësit se si të realizohet sa më shpejt. Më pas, kryeministri shqiptar është takuar me presidentin e Kosovës, doktor Ibrahim Rugovën, I cili e ka vlerësuar Majkun si simbolin e ndërtimit të rrugës Durrës-Prishtinë. Në takim u theksua në mënyrë të veçantë nevoja e intensifikimit të një bashkëpunimi mes Shqipërisë dhe Kosovës, sidomos në fushën e ekonomisë, turizmit, bizneseve dhe infrastrukturës. Kemi filluar një bashkëpunim që atëherë dhe sot kryesisht biseduam që të zhvillojmë një bashkëpunim të gjithanshëm në të gjitha fushat mes dy vendeve tona, Kosovës edhe Shqipërisë, dhe me të çështje ministrive edhe çështje projekteve konkrete që duhet të realizojmë patjetër, por gjithsesi një bashkëpunim të gjerë në të gjitha fushat. Takimet me kryetaren e Partisë Demokratike të Kosovës Hashim Thaçi dhe atë të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinajin kanë mbyllur agjendën e ngjeshur të kryeministrit Majku në Prishtinë. Kjo është vizita e parë zyrtare e tij në Kosovë që prej ardhjes në krye të ekzekutivit në shkurt të këtij viti. Majku e ka vizituar Kosovën për herë të parë jo zyrtarisht në gusht të vitit 1999.